Rreth një vit më parë, i gjithë aksi rrugore Burrell Flosi u nënshtrua një riabilitimi të plot, pasi ishte kthyer në gangren për drejtuesit e mjeteve. Për riabilitimin e tij u shpenzuan plot 3.7 milion euro. Por më njëherë pas përfundimit dhe vendosjes së sinjalistikës, kjo e fundit u kthye në problem serioz për përdoruesit e kësaj rruge, sa në disa raste automjetet përplaseshin duke u shmangur tabelave. Pjesa më e madhe e këtyre sinjalistikave vertikale janë vendosur ngjitur me karreçatën, duke ngushtuar kështu hapësirën e përdorimit të rrugës, sidomos kur ndërohen dy mjete të tonazhit të rëndë. Të gjitha tabelat që janë vendosur ngjitur me asfaltin janë shtrembëruar nga goditja automjeteve. Ekspertë të qarkullimit rrugor thanë se ato duhet të ishin vendosur minimumi 0.5 deri në 1 metër larg karrexhatës. Tabelat që janë ngjitur me asfaltin jo vetëm janë shtrembëruar, por edhe nxjerr jashtë përdorimit, siç është kjo në fshatin Mallonc. Problemet në këtë aks rrugor vijojnë edhe tek urat një kalimëshe në lagjen Kumia e Tullave dhe fshatin Zallë Shoshaj.